Pas ankesave dhe shqetësimeve të qytetarëve, por edhe disa aksidenteve brenda një viti ku njëri prej tyre fatal për jetën, ndërmarrja e shërbimeve publike ka lyer trekëndshat prej betoni me ngjyrë të verdhë përgjatë bulevardit Ismail Qemali. Për këtë aksion, qytetarët e Vlorës ndajnë mendime të ndryshme, ku për shumicën e tyre lyerja e tyre me bojë nuk është zgjidhja, pasi duke patur parasysh faktin që shumë prej atyre që kalojnë aty janë në moshë të tretë. Qytetarët thonë se sërish ata do të pengohen, prandaj zgjidhja është që ato të hiqen. Nuk i jep asnjë lloj zgjidhje trafikut të Vlorës dhe infrastrukturës që është bërë brenda qytetit të Vlorës. Vetëm kaq kam. Edhe pengesë edhe rrezik për incident, për të provokuar dhe incidente në këto gjëra. Duket diçka më tepër duket, po prap ke të bësh edhe me moshën e tretë, që është e papërgjeshme. Për mendimin tim po. Po mirë, pa tjetër, po aty janë bërë disa aksident. Po, janë bërë shkak për incidente, ju nga si e shikoni? Po, duhe një zgjidhje tjetër. Çfarë? Po di unë di të them. Të hiqen? Po, masa të zoncohen. Por ka edhe nga ata të cilët mendojnë se me bojën e verdhë trekëndshat janë më të dallueshëm. Sipas kësaj pjese të qytetarëve, barierat anësore nuk duhen hequr pasi aty do të fillojnë të parkojnë automjetet. Po, një gjë për të mos penguar njerëzit është bërë, besoj. Që të dallohen në qartë apo jo? Po qartë se ka raste që pengohen njerëzit, kështu që. Është bërë shumë herë faktor shkak për incident. Po, gjysmë të keqe, domethënë, ose të hiqin fare ose kjo është një zgjidhje. Po, edhe kjo është një lloj zgjidhje. Që të mos hipin makinat në trotuar. Për mua, po ojnë ato do finë makina do hipin këte. Po është një pasgjidhje, është orientimi, shikon të rrugët edhe dashë bisiklet, dashë me këmbë në rrugës. Është sinjal që lejon për kado kam në ndeja, kështu është gjë e mirë është, nuk është keq. Është më mirë se më parë? Po, më mirë është, më mirë. Po cila do të ishte një zgjidhje më e mirë? Ky semafor. Semafori është zgjidhja më e mirë. Ka pas raste kur je penguar në to? Po, ja penguar por se ka litroj si themi ne. Je duktuar në shëndeti? Prisha biçkletën këtë, në bërë se biçkletë. E kadova kështu. Ndërkohë, mendon se duhet të ishte hequr? Jo, nuk është mirë për të hequr, se janë orientim për njerëzit për kaduar janë me vjet e bardha këto e lidhur. Kështu, mirë është tjenë. Tash i kanë ngjyrosur mirë, se ato ishin gjyrën e çimentos se nuk kuptoheshin çfarë ishin. Natën nuk i shikohet, tash i shikojnë. Vetëm vitin që lan pas, te këto bordura anësore prej betoni janë penguar me 10 qytetarë, ndërsa një grua e moshur ka humbur jetën pas rrëzimit në to. Për largimin e trekëndshave ka patur edhe peticione të nënshkruara nga shoqëria civile, të cilat janë dorëzuar institucioneve përkatëse.